pikë të njerëzve në devim, edhe pse në ato libra kanë mbetur akoma pjesë të vërteta. Po thelbësorët i kanë eliminuar. Dhe këtë kanë bërë, si thuhet edhe në Kur'an, para arsye për përfituar diçka nga Zoti. Se gjithë profetët e kanë urdhëruar njerëzit me këtë që ka urdhëruar profeti fundi. Tash do të them diçka për aspektin fetar dhe kjo është fundi. Nuk është Islami siç është krijuar imazhi sot, por kjo është shumë e rëndësishme për mua për të thënë. Domethënë urrëtia vonë. Fjala e parë që është zbritur profetit, fjala e parë e Kuranit, edhe pse në renditje nuk është e para, është lexo. Islami pra mëson për dije, kulturë, dinjitet, mirësi, drejtësi. Duke lexuar e pyetur, ka mësuar edhe një thënie dietare të pakohen parë. Dituria në këtë kohë është vepra më e vlefshme, më me vlerë se dorëdhënia. Është xhihad në vetvete, edhe pse xhihadi është demonizuar, po do ta shpjegoj pak më vonë. Në fillim për përmirësim, në këtë fillohet, pra me përmirësimin, fillon me përmirësimin e vetes, përmirësim shpirtëror, edukativ, kulturor, të mëson feja, nuk e mëson ateizmi dhe ignoranca, të cilat i shtojnë njerëz për bërë krime nga më ndryshën. Pra, në marrjen e dijes të shumë islami. Ky përmirësim zgjerohet në përmirësimin e qenies njerëzore për te i vetes, në atë që kemi pranë, në ata njerëz që kemi pranë, pra me këshillat të cilat jepen vetëm në bazë të diturisë dhe jo amendësisë apo tifozirisë, për dijes më shumë rëndësi. Kjo është lufta apo xhihadi, siç ju ndryshe, me veten, sepse xhihadi është lufta me veten. Xhihadi do thotë fish luftë. Pastaj nëpërmjet diturisë, nga ignorancës atyre që s'din asgjë nga feja, duke u shpjeguar atyre atë, si edhe nga ignorancës atyre që prapin dera të çuditshme, në edhe në lëmë fetar. Vazhdohet më tej tek ata ku këshilla bën dobi. Profeti ka thënë, feja është këshillë dhe këtë ka përsëritur 3 herë. Pastaj thotë feja është lehtësi. Kushdo që përshëson fen, ajo e ngallën atë. Veproni mirë dhe drejt, afrohuni asaj më së miri dhe përgëzohuni me qysh. Allahu urdhëron drejtsinë dhe mirësinë i vënë në Kur'an. Në vend tjetër thuhet, thirr në rrugën e Zotit tënd me udhësi dije, këshill të bukur dhe diskuto me ta në mënyrë më të mirë, fitut për ato të vetëra që fash dhe më parë. Në një vend tjetër thuhet, mos ndiqni emocionin e të shmangeni drejtësisë. Për këtë që muslimanët gëzohen. Në një vend tjetër thuhet, iftar të librit pra fenë tjera, mos i polemizoni ndryshe, vetëm ashtu siç është më së miri. Përveç atyre që janë mizor, sa që është mizor, vjen vrasi, që ty thosh bëjë vajtë mbrit. Me këta jetë e porositi profeti në shokën e ti, kur e dërgoj një emend për folur me jehudit që ishën atje. Dhe këshiloj, se duhet se si duhet këshiloj me ka. Unë vetë kam shumë të njohë në Shqipëri dhe Ersaj, të cilët i përkasën besimin e tjera, se që patet e vëtu. Pa ashtu dhe të afrëm, e të gjithë këta i respektojnë besimin tim. I kam njohë si parë si për njështë ashtu dhe më pasë njohë për tyre. Dhe jam i bindur se nuk bjen desh me parimet e fejes, pse nuk i kam prishur marrëdhënien me ta, pasi pranova Islamin. Jeti qartë për këtë dogje. Islami më mëson në radhë parë edukatën e sjelljes, se duhet jemi shembull të mirë si mbarësi të tjerë, e jo të ofendojmë, të largojmë sjelljet pajishme. Vetë profeti Muhammed (s.a.s.) ka patur një xhaxha që e donte shumë, e përkrahte mbronte e kyçisë të besimtar. Një fëmijë i tij hebre i hidhte plera vazhdimisht përpara shtëpisë, e ndërsa një ditë sipas plerat, profeti vajte në shtëpinë e tij, nga që mendoi se diçka duhet të kishte ndodhur. Në fakt, ky ishte smur. Në vizitën e tij i foli i shpjegoi të vërtetën. E ky, pa nga babai i tij, dhe më pas pranoi Islamin. Dhe pranoi Muhamedit si dërguar Zotit. Vetë profeti ka patur raste që edhe shokët e tij të kenë qenë mbrojtur dhe ndihmuar prej jo muslimanëve. Omeri që ka qenë një burr shteti, shok i aftë i profetit, edhe pse një luftar i ashpër lotoi në zorë i lotë për pa një mur që ishte vetë izoluar nga jeta me një ide që gjithë krijuesi nuk e ka urdhëruar, e në shumë raste tjera se këto. Allahu ka urdhëruar profetin, e ka dërguar profetin si mëshirë për gjithë njerëzimin. Në një thënie profetike thuhet që Allahu më jep me butësi atë që nuk jep me vrazhdësi, pra Islami nuk është vullnet dhe luftë. Në një thënie tjetër profetike thuhet, nuk përdoret butësia në diçka vetëm se e zbukuron atë, dhe nuk tërhiqet nga diçka vetëm se e shëmton atë. Në një vend tjetër në Kur'an thuhet, ti Muhammed tregu mëshirë, udhëzo për të mirë dhe shmangu për të padijshmëve. Për domethënien e këtij ajeti, profeti pyet Xhibrilin, kur angjëllin që vinte si të mesazhit. Dhe i thot, pritse të pyet gjithdijshmin. U kthyeli i that, Muhamedi gjithdijshmi të urdhëron të lidhësh marrëdhënie me ata të cilët i kanë shkëputur ato me ty. Ti japësh atij që s'të jep dhe t'u afalësh atyre që të bën padrejti. Në një vend tjetër në Kur'an thuhet, adhuroni Allahun, mos i shoqëroni asgjë. Silloni mirë ndaj prindërve, ndaj të afërmve, ndaj jetimëve, ndaj të varfërve, ndaj fëmijëve të afërt dhe të largët, si dhe ndaj robërve. Allahu nuk e do atë që është kryer lart dhe lavdërohet. Duket çart fshira, mirësia, edukata, zemërgjësia, modestia në Islam. Të gjitha virtytet që sot rradhë gjen, sidomos këtu tek ne. Një fjalë tjetër profetike thot: "Ruajuni dhunës, padrejtësisë, sepse ajo është errësi në ditën e gjykimit. Ruajuni lakmisë, sepse vërtet lakmia është ka shkatëruar popullit para jush, i ka shtyrë të derdhin gjak
e ka shpirë që të ndaluar të bëjnë të lejuara. Në një vend tjetër thotë, ne u shpallëm edhe të vinë Izraelit, do të vitë Izraelit, më parë, se kush vreti njëri, pa vrarajnë, do të në shpallëm edhe më parë, shpallëm pra të kuram. Pa vrarajnë do një tjetër dhe që s'ka vërë do një shkatrim në tokë. Atëherë, është si të kesh vrarë gjithë njerëzimin. Kush e shpëton njëri, është si të kesh shpëtuar gjithë njerëzimin. Pra kemi katër aspekte, urtësia dhe dija, këshillimi, diskutimi, përgjigjimi në mënyrë më të mirë dhe lufta ndërmjetësore. Pra lufta me veten, urdhërimi për të mirë, këshillimi dhe largimi njerëzve për së keqes, dija, durimi, urtësia janë xhihad, lufta vetvete. Pra xhihadi do të thotë monstruozitet, siç është krijuar imazhi sot, por do të thotë përpjekje, mundim, luftë të vijnë drejt të Zotit në të gjitha mirësitë që përfshin këtë, në kuptimin e gjerë të saj, duke filluar siç e thamë në përmirësimin e vetes, e kjo është në më të vështirat apo më e vështirat. Koncepti i xhihadit zgjerohet më tej, duke marrë aspektin e luftës, dhe kjo është interesante. Ja. Në rastin kur ajo është domosdoshmërinë të drejtën e të vërtetën, domosdoshmërinë të drejtën e të vërtetën. Edhe Hegel i ka thënë, lufta është domosdoshmëri shoqërore. Për të drejtat e mizorët, që mbetën të tillë e nuk heqin dorën e mizorisë atyre, ka dhënë dëshkim me vendimin e autoriteteve. Në një vend tjetër Kurani thuhet, përgjegjësia, dëshkimi, është vetëm kundër atyre që bën njerëz të padrejti dhe kundër atyre që për kurfar arsye bën çrregullimin në tokë. Për të tillët ka dënim të vëmshëm. Në Islam lufta është mjet për mbrojtjen e qëllimit të mirë dhe jo qëllimin e vetvete. Jeti qartë, jo qëllimin e vetvete. Si e tillë, është e paraprakë realizimin e drejtësisë, paqes, mbarjes së vërtetë së shoqërisë. Është mjet për mbrojtjen e aktivitetit këshillimit për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, si dhe për mbrojtjen e së drejtës besimit. Profetët të ndryshëm janë përfshirë në luftat kundër së keqes. Dihet se e mira dhe e keqja ekzistojnë pavarësisht nga ne. Kjo është lufta në rrugën e Zotit që ndryshe quhet edhe xhihad. Por si çon kjo luftë për ky xhihad? Për të analizuar konceptimin e drejtë të kësaj lufte, për hir të të adhuruarit, le të shohim çka thon profeti Alayhis salam, e që historia i ka shënuar me gërmë të mëdha të ardha fjalët e tij, kur e ka dërguar ushtrin në një rast atje ku kishte kërcënim me vrasje nga armikut. Luftoni në rrugë të Allahut, luftoni armikun dhe mos e teproni, mos masakroni, mos shkatroni të mbjellët, pemët, mos vrisni gra, fëmijë, pleq, ata që luten në fartore të tyre, sepse janë fest tjetër. Edhe kafshët dhe mos rrënoni ndërtesë. Ndërkohë historia tregon zhvillimin kur vetëm ata që ju luftojnë. Ndërkohë historia tregon zhvillimin kulturë në vendet e Evropës, ku ka ekzistuar Islami, për shembull në Spanjë, për shembull, zhvillimi çdo shkence, matematikë, fizikë, kimi, astronomi, arkitekturë, mjekësi, letërsi, agrikultur, urbanistik, inxhinieri, kulturë higjiene, drejtësi e tjera. Qytete si Kordoba, Granada dëshmojnë fuqishëm për këtë zhvillim. Urban dhe BBC ka bërë dokumentare për këtë. Ndryshëm. Urbanistik me ndriçim rrugës që në kohë, biblioteka publike me pandehur, po ju mbaron koha dhe akoma nuk keni përfunduar. Nëse keni një gjë të fundit për të thënë, 5 minuta. Pra, pasi për zhvillimin e atëherë, domethënë se solli Islami dhe njerëzit e përqafuan me dëshirë, nuk e as kush me dhunë të ndalohet me vetë me feqe tjetër të afrosh me dhunë. Ishte një qytet me 1.100 banorë Kordo, për shembull 70 biblioteka. Një kohë që mbreti Francës atë kohë kishte vetëm 900 libra në bibliotekën e tij. Ku kishte kanalizim urban etj, dhan kulturën e. Kaloi këtë atëherë. Atëherë këto siç e thashë bën që njerëzit ta simpatizojnë Islamin në radhë. Dhe drejtësia që ishte më e rëndësishme. Islami tregoi drejtësi të plotë për njerëz të feve të tjera, për të ilustruar këtë po paraqes letrën e një peshkop, që një peshkop i dërgon një miku. Do thotë, këta muslimanët, të cilëve Zoti u dha pushtetin dhe u bën zotrinë tan, nuk e kish trajtojnë të krishterët, por më tepër i mbrojnë dhe respektojnë edhe klerikët tan, si dhe na ndihmojnë. Një ditar, Islami i madh thotë, të këshillojmë njëri tjetrin për të qenë mëshirues të butë me krijesat, duke shërbyer aty në gjitha drejtimet që kanë nevojë, duke ndihmuar nevojtarët, duke mësuar të paditurit, duke ndihmuar ata në çështjet e jetës së fesë. Duke dashur për të tjerë në të që dëshërin për veten dhe të urrejnë për ta atë që urrejnë për veten. Pikërisht ata që përpiqen, pra xhihadi ky, dhe i plotësojnë këto cilësi, i kanë hyrë se rrugët e vështirë që do të nxjerrin lumturinë. Islami pra ndonjëron për dije, vetëzo, drejtësi, mëshirë për parim. Islami do thotë paqe, dështrim vetëm ndaj Zotit gjithësisë, e kjo është dinjitet e krenëri për njeriu. Një dietar i madh ka thënë, njerëzit për njerëzit, të cilët janë robër të krijuesit të gjithë, thotë, ikën nga robëria për të cilën u krijuan. Me robri, ndaj nefsit, shpirtit, domethënë të keq, dhe djallit u sprovuan. Profeti ka thënë, kush nuk e mëshiron njerëzit, Allah nuk e mëshiron ata. Fatkeqësisht sot nuk është i pamëshirshëm Islami. Fatkeqësisht sot po krijohet me apo pa qëllim një imazh jo i drejtë e jo i saktë në opinion, i cili për fat keq manipulohet në mënyrë të pandërgjeshme për informacionet e servirura nga kanali informacioni çfarëdo lloj qofshin. Kështu pra, si do të mbushet me mirësi një ndek i hapur në urrëtie, urrëtia sado që të jetë e pengon cilindo të çmojë virtytet e njerëzve. Për më tepër, në një dokumentar në botën kompjuterike thuhet, në botën e modifikimit të pamjeve,
efekteve specialeve dhe mashtrimeve, u bëhet gjithnjë më vështirë të besohen informacionet duke filluar nga tonë internet. Kështë të një dokumentarë këtë. Po etiketohet sot Islami me terminologji të pakuptimit dhe s'ka as lidhje me të, si për shembull fjalë kamikaz, që në japonisht do të thotë erë hynore. Kjo ka ndodhur që në kohën e samurajve, kur i lutën Zotit fryrën një herë dhe i përzuri mongolët dhe ata thanë Zoti më dërgoi erë hynore. Nuk ka lidhje me vetvrasjen. Ekstremizmi. Profeti ka thënë 3 herë ka përsëritur, janë të shkatëruar ekstremistët, Islami nuk e pranon ekstremizmin. Fjala terrorizëm, që është i pranuar dhe pa pranuar në Islam, fanatizëm, është një thënë e profetit. Nuk është i yni ai që fton për fanatizëm, dhe ai që lufton për fanatizëm, dhe as ai që vdes për fanatizëm. Mbyllja. E kam dhënë pjesë. Do të thoja shumë të dija se çka munduar për mua duke më sjellë punë. Ai kupton do kush ç'është bër, në opinion më kanë dëmtosur si terrorist e ekstremist, me të gjitha pasojat që kjo sjell për të tashmen të ardhmen time. Epitet që s'ka lidhje me besimin tim. Çu është shkaktuar familjarët të ardhmen e tij. Është hiperbolizuar gjithçka me zel të madh, duke cënuar integritetin tim, të familjarëve të afërmë, dhe sikur mos mjafton të kjo, tash kjo ndërpritet mos u pëlqej. Ato shpifet e programit të dyfishtë që thash më parë, do i përmend, nga ana tjetër për fantazisë pjellorëve të ndokujt ose të njerëzve të ndryshëm, na pas kanë dalë fjalë etiketimit të pasuara edhe nga të tjerë njerëz, ku prapë fjalë duke u pasuar, gjë që ndalohet me fjalë kjo. Se kam qenë edhe spion, e gjinë? Ka qenë spion. Po ne nuk e dim dhe nuk na intereson. Jo, më intereson mua. Po nuk i intereson çështja. Po nuk i intereson edhe procesi, pse jo? Sepse kjo është shkak që mua më kanë bërë kështu. Po më thënë ka të bëjë me dijen, me karakterin tim, me karakterin. Gjykatës nuk i interesojnë fjalët. Vazhdoi Pandeor. Bëj një përmbledhje të shkurtër, ju lutem. Në mënyrë që edhe procesi të ecë. Ka kolosal moral dhe dinjitetin tim, nuk është vërtet. A është vërtet? Është e vërtet që në ngarkimin tuaj ka 3 akuza. Dhe për ato akuza janë marrë dhe shqyrtuar prova. Kjo është e vërtet. A flasim për nxitje urrëti ndërfetare, urrëti. Kështu që për akte terroriste kemë pra, më kanë qëtër dhe spion, ja përkot atë ju se shfar tjetër. Për që rësye, që pas ka patu për spionuar të, to fjallë dhe shakej që besojnë ndoshta, por që është e vërtet, që është me e keqe për qmojnë, për qohen nga njerëz të ndryshëm si dhe si rezultat i mëdhi shkurtësisë, paranojave, zemrë ngushtësisë, ignorancës në edukatë fetare dhe jo fetare, nga paaftësia për të kuptuar se ekziston edhe mendje diabolike që synon çmim, synimin e nderit të njeriu, në këtë rast të timit si musliman. Në këtë rast e tham. Ishte një dietar i Islamit ka thënë kush i beson gjithçka që dëgjon me të vërtet ka humbur shumë e do të ketë pasojë për këtë. Kjo bën pjesë tek padrejtësia në nder. Njerëzit e vegjël Ma këta më ka thënë Sufi që ka ardhë të doktori Sufi. Njerëzit e vegjël merren me njerëz, njerëzit e mesë merren me ngjarje, njerëzit e mëdhenj merren me ide. Dhe kjo ka të bëjë edhe me akuzat e mia. Edhe pse su kushtoj shumë vëmendje paranojave, kompleksiteteve të njerëzve, kushdo që qofshin ata. Fjala e keqdashit dhe thashët e mëxhiu është si çmyli, që edhe kosto dogjit të nxin. Megjithatë, nuk i gjykoj njerëzit nga gabimet, por nga dëshira që kanë ata për të ndrejshuar vetë ata. Fjalën derisa mban për të pa nxjerrësh robi i yti, për sa po nxjerr bashkë robi i Një fjalë profetike thotë kush beson Allahun dhe ditën e fundit, le të thotë fjalë të mira mos e tërheshin. Një vend Kur'an thuhet, ndihmoni me syshme të mira të mbara e mosni në mëkate armiqësi, terrorizmi islamit. Një vend tjetër thuhet largoni prej dyshimeve të shumta se ato janë mëkat e mos përgojnë njëri tjetrin. Një fjalë profetike me të përkryer në besim janë ata, më falni dëgjoni më, se muslimanëve ju thuhet që nuk sillemi me gratë tyre, Më të përkryrë në besimin ata që kanë karakterin e sjellin më të mirë, kurse më të mirë ndër ju, ka thënë profeti, më të mirë ndër ju janë ata që trajtojnë më së miri gratë e tyre. Në Kur'an thuhet për ta plotësuar të ata që nuk u bëjnë padrejti njerëzve. Kështu na mëson Islami pra, dhe jo siç duan të ngjyrosin njerëzit, që shikojnë tek të tjerët dhe harrojnë që janë dhe ç'bëjnë vetë. Përgojimet e tjera si këto sjellin si rrëlloj, dhe përgojimet janë edhe mediat, sjellin si rrëlloj atë që quhet seleksionimi i njerëzve, sepse prirja e njeriu është kërkimi e gjetjes më së mirës. Ka dhe njerëzish, ndoshtë edhe kjo është një arsye atyre që kanë ikur seri, doni më të mirë atë që mendonin. Ka dhe njerëzish vetëm i largojnë, e nuk kanë sjellje të ngrohtë aty shmërinë e tyre për t'i ofruar njerëzit qoftë edhe besim. Një dietar islam ka thënë, është obligim për ne, muslimanët, të ta bëjmë të dashur njerëz dhe fenë me shembullin ton personal, e t'u shpjegojmë atë me dije dhe mundësi. Pjesa e dytë e humbave dy faqe. Mua personalisht më janë bërë padrejti të dyfishta. Me pretensin e dhënë, prokuroria nuk ofendoi vetëm mua,
por edhe profesor doktor intelektual, si dhe klerik e qytetar të ndershëm që erdhën dëshmuan këtu për karakteristika veprimtarinë, për karakteristikat e mia dhe veprimtarinë time. Në veçantë në lidhje me nenën 232 dhe 265. Atëherë. Me gjithë akuzë për këto dhe nuk kanë zjerë as detaje që mund të me inkriminojnë, unë vetë zora të tila, detaje pra, kundër akuzës, me ndimin asaj vetë, ju falim deri të organi akuzës dhe oficet për gjithë bëjësorë. Ja akuzoj formalisht për para kolegi gjithësorë për padrëtësi skandalozi me pasojë të rënda të kun vetë, të kënjërës i kishë nevoj për mua, të kënën e vjera ime përsa i përket anës shëndetësore në organi vital të zemrës. Në shkencërisht është vërtetuar që 90% e smundjeve kanë origjinë nervore. Dëmtim të figurës morale, dinjiteti njerëzor dhe jo vetëm timit personal, por edhe të njerëzve të lidhur afërsisht me mua. Ligji i 3 i Newtonit është veprim kundër veprim. E mua nuk më mungon vullneti, kapaciteti energjive personale dhe burime njerëzore të tjerë, edhe në njerëz të lidhur afërsisht me mua, për të luftuar për të drejtën në rang nacional dhe internacional, për të qerrë maskën të idiotizmit të shpifur, të mbuluar me petkun e drejtësisë në vojza, në vendin e padrejtësive, e që kanë të autoofenduar. Ka e ideoj, e urdhroj, e përkiloj, e mbështetë dhe e zbatoj këta histori. Po që në të njëtën kohë, ka qenë të ofenduar edhe mua, e këtë lidhje me mua. Së jam i dalë të mendoj për cilin do sistem drejtësie ekzistues, ku do në botë, së është i pagëbushëm, sepse vetëm një është i pagëbushëm, dhe kjo është zotin. Për këta jam realist që ku do ka botë, por që të jenë të qarta, ose të bëjnë të qarta gjithë kohës në kontakt, pra gjithë procesit, të timuar të gjithësore, argumentet, e të arësohet qëllimisht qartësia tyre, kjo është qartës i padrejtësie ngritur mbi poshtërsi. Ne kemi thënë që dëshirohet në parandim të përcaktohet një këngë, përcaktohet një këngë që të vështrohet nga ky këngë, pra këngë vështrimi, një imazh në thonjë se i paracaktuar dhe jo real. Është ky këngë vështrimi kësaj historie që do të vinë historinë e drejtësisë shqiptare si tur për të vetë. Edhe pse drejtësia është në fazë. Gjatë seancave, ju me zonën kryetare e kolegjit keni parë dëgjuar së bashku me anëtarët e trupit gjykues, më shumë se unë. Nga se kam munguar në shumë raste, sepse nuk dëshiroja thjesht të qija veten time pas këtyre hekurave. Që së fundi, Këshilli i Evropës dhe Gjykata e Strasburgut kanë marrë vendim që ta eliminojnë si degradim i figurës njerëzore dhe shkelje drejtë njerëzit, po ju dini më mirë se unë. Ka ardhur koha të shprehni konkluzionin tuaj, duke u bazuar si pala sjanë si jeni dhe e pavarur në proces e me kompetencë superiore nga të gjitha institucioneve tjera të shtetit, në realitet, pra të bazuar në realitet teknik, juridik, moral, logjik, dhe duke mos u influencuar për kompleksitetin e mediokritetit atyre që bëjnë nëpërmjet edhe medjave, që njerëzit të shikojnë ngjarjet e ndodhit si lizën e botës së çuditërave. Më lejoni të citoj juristin e mjekun biologun anglez Thomas Huxley që thotë: "Drejtësia kryen harakiri, për kur nuk e di është metodë vetvrasje e samurajve japonez. Kur adopton të besuarit pa prova, pra drejtësia kryen vetvrasje kur adopton të besuarit pa prova. Dëgjohet të thuhet edhe se gjykata mund të ketë frikë nëse s'u dënon ju." Kështu. Frikë mos do të besoj Spartak Gjenën kur thotë se gjykata tek ne nuk di se ç'është ka. Vendimi do të jetë juaj. Bani që ky verdikt të mos bëjë të ndjeni një njollosur me ndjenjen e turpit të të ardhmen. Në radhë të parë, përpara ndërgjegjes suaj, njerëzve dhe funksionimit të përmirësuar siç pritet të kësaj drejtësie në fojnë në të ardhmen afër të largët. Do ta mbyll me një shkrim shkriptarit me famë Stefan Zweig, si dhe të një pjesë të shkurtër të Jack Londonit. Traditë e krijuar ose Stefan Zweigu, është një kufi i ngurtë, pra traditë që është krijuar deri tash në Shqipëri. Për analogji. Është një kufi i ngurtë, i ngritur nga e kaluara për rreth të sotmes, nga e kaluara për rreth të sotmes, akoma ekziston mentaliteti i totalitarizmit. Kush dëshiron të deportojë në të ardhmen, duhet ta kapërcejë atë. Natyra e njeriu nuk e duron ngjecin në procesin vetëm të njohjes. Ajo kërkon rregull, por para përqendjes të tij rregulli që shkatërron murin kufizues, falte prisë vet, sepse të tjerë thonë këtë tepruar. Ajo kur do erdhin konkuistador, të cilët që nga bindet, që nga brigjet e shpirtit të tyre, nisën drejt oqeanit të spanjorës, drejt viseve të zemrës, drejt sferave të reja, të pa eksploruara të shpirtit. Pa këta guximtarë, që mund të jenë edhe juve sot. Që kalojnë kufit, njerëzimi do të ishte sklav i vetvetes, ndërsa evoluimi i shoqëror do të ishte vetëm rrotullim rreth boshtit vet. Pa këta ndrymtar, njerëzimi nuk do të mundet të njëjtë përfshirimin e vet më lart panës. Çik Londoni në shkrimin e tij biografik e thon: "Unë kam besim në vështirinë dhe madhështinë e njeriu. Unë besoj se shpirti i lirë e i sinqertë do fitojë mbi lakmin që sot s'ka të ngopur." Në fakt kësish kjo është aktualiteti sot. Ju falenderoj për vëmendjen. Do ta dorëzoni i pandehur fjalën? Unë do i dorëzoj, por do t'ja dorëzoj më parë më bashkë sepse nuk kam kohë të përkaluar që ta fotokopjoj më pas për të dhënë. Nëse e realizoj.
me mbylljen e diskutimit përfundimtar, dhënien e vendimit nga gjykata përfundon vetëm. Edhe ka pas dorëzot të shumë të shans për të qenë. Po. E ndërpresim gjysmë orën. Në orën. Atëre ndërpresim. Gjykata urdhëron ndërprerjen e seancës gjyqësore për një pushim të shkurtër prej 30 minutash. Ndërkohë ndërpritet edhe regjistrimi audio. Për të vazhduar pastaj me diskutimin e avokatit Rolandi Stemmer.